Një ditë më parë, Ministri i Mirëqenies Sociale promovon ekskluzivitetin e transplantit të korneas, që sipas tij bëhet vetëm në një institucion privat. Operacioni është një operacion delikat, vetëm Spitali Amerikan i kryen në Shqipëri transplante të tilla. Kjo deklaratë ka shqetësuar kirurgët oftalmolog, sipas të cilëve transplanti i kornes ka vite që bëhet në Shqipëri. Njëri prej tyre është doktor Pajtim Luto. Ai falenderon ekipin që i dha ndihmë një njeriu në nevojë, ndërsa prononcimin e ministrit e quan të pavërtet. Ky lloj operacioni ka vite që kryhet në vendin tonë. Mbi 20 vjet. Problemi i këtij operacioni nuk është operacioni në vetvete. Është gjetja e materialit për transplantin e kornes, apo si i themi ne, kornes, apo indit të kornes. Doktor Luto i kërkon Ministrit Velia që Shqipëria të mos ketë mungesa të kornes, pasi gjetja e tyre lehtësisht në vendet e tjera, është për shkak të politikave sociale. Do të doja dhe do të dëshiroja shumë që Ministri të prononcojë në një sens tjetër, që të merrej me bërjen e ligjeve për transplantet e organeve, të bëj një pronotor për hapjen e një banke të indeve apo të organeve në vendin tonë, e cila mungon. Nuk duhet që një qeveri, një antar i kabinetit të reagoj në mënyrë të tillë, duke fshirë komplet punën e brezave që kanë kaluar, punën e njerëzve që punojnë sot. Doktori i quan ndërhyrje të gabuar prononcimin e ministrit Veliaj dhe e këshillon të kërkoj falje specialistëve të kësaj fushe. Të prononcohemi këtu për një rast dhe të lëm brapa ligjin për transplantet, të lëm brapa, si që thash pak më para, bankën e indeve, që është domosdoshme për vendin ton, unë do t'i thoshe ministrit Veliaj që komunitetin ton, apo komuniteti ton i ka një borxh të madh dhe duhet me kurajo t'i kërkoj falje. Për mjekun oftalmolog, reklamat në nivel qeverie vetëm e dëmtojnë sistemin shëndetësor në Shqipëri.